Vazhdojmë me informacionin nga rajoni dhe bota. Një komedian rus u prezantua si udhëheqës afrikan me loni pre e telefonatës së Reme. Urdhoni, i bi telefonit rus uj, udhëheqës e shteti, si të shkemi në Edi Ramën, dhe bërë muhabet me atë për zgjidhjen e krizës ruse. Kuptoni? Si ka ikur kjo bot për lesh, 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 mund të thua në televizion apo jo? Kemi të gjithë, ka ikur kjo bot për lesh. Ka tallur me nderin me Melonin, me Këmelon, me atë që ndojti për pushime këtu në Shqipëri, ju lutem. E priti Edi Rama, e, u nda nga buri kur iku, po që s'ka lidhje me persona konkret. Nese. Ka një debat të madh në bot tani, inteligjenca artificiale. Çto thot inteligjenca artificiale? O është inteligjenca ose është, po nuk e prodhon truri njeriu, e prodhon ajo që ka prodhuar truri njeriu, por që duket se është bërë rrezikshme.